Mbi 7-10 vende i kanë bërë thirrje Izraelit dhe palestinezëve të angazhohen për zgjidhje paqësore të konfliktit dhe të përmbahen nga veprimet e njanshme. Thirrja u bën në një deklaratë pas përfundimit të konferencës ndërkombëtare për paqen në Lindjen e Mesme, të mbajtur të diele në Paris. Deklarata u bën thirrje të dy palëve që zyrtarisht të konfirmojnë angazhimin e tyre për zgjidhjen në dy shtete dhe të distancohen prej zërave që kundërshtojnë këtë. Palestinezët e mirëpritën konferencën dhe deklaratën finale, ndërsa kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu refuzoi ta ndjekë atë, duke thënë se konferenca është manipuluar kundër Izraelit. Raundi i fundit i bisedimeve direkte është bllokuar në vitin 2014 pas 9 muajsh negociata.